Në koncertin e parë për këtë vit, Orkestra Simfonike e Shkodrës solli live në skenën e Teatrit Migjeni Shkodrën përmes stingujve të muzikës në filmat shqiptar. Në këtë mbrëmje u ngjitën në skenë personalitete si Robert Radoja, Gjon Shllaku, Zef Çoba, Thomas Simaku, Ndriçim Xhepa, Alban Laro në mungesë të Kujtim Laros dhe Piero Milkani. Ky koncert ishte një mirënjohje dhe falënderim për veprat e kompozitorëve që lanë gjurmë në muzikë dhe kinematografi. Ti të bësh muzikë është vështirë. Ti je i ngarkuar, duhet të jesh shumë i qetë, domos kur janë ato momente që shprehin ngjarje të ndryshme. Por mendoj që atë që e bëm me sinqeritet edhe e bëm ashtu siç e ndjem sot. Është një punë vërtet i jashtëzakonshme të arrish cilësi të tilla, sepse të jemi të sinqertë, nuk është se qytetet tona kanë kaq punë eksigjente që të japin të tillë vlerë në skenë. Në filmin shqiptar ne gjetëm atë që përgjithsisht mashallisht e harruar, bukurinë e tematikës dhe bukurinë e tingëllëve që na kanë shqetësuar për këto vite me radhë e filmat tonë. Ishte kënaqësi nga më të rrallat në jetën time. Koncerti Shkodra nën tingujt e filmit shqiptar do të transmetohet i plot në ditët në vijim në rrjetin e radiotelevizionit publik shqiptar.